Përshëndetje shqipe, sot jena rikthy edhe me një video të radhës. Sot shqipe jena rikthy me një video ma në fund. Mas 6 muaj, mas një pauze të madhe kohore, shqipe, jena rikthy me trailerin e GTA 6, trailerin e dytë, vazhdojmë shqipe. Si gjithë Rockstar Games na pret me shumë sene të mira, me grafika ekstreme. Paying tenants. Well, that's why you came by? Just go get me my checks. See you, Brian. Love you, Jason. O, sa shuplakë ja ka jep. Shqipe, pak që të du munal këte do video, shka i pova, se kishin bo shqipe ndryshime, tash shqipe që tu ish ndryshimi sone e vrejta, kerret, në krahasim kerret e policisë me GTA 5-shin, ishin kerri i bardh i policisë shqipe, nuk u konë kur në GTA 5, vetëm do, shka kanë mujt me e bo me moca, unë e vet e kom pa bo një qështu, e kom pa bo, po tash ish vet kështu normal, që to shqipe e kom pa vrejt. I'm here for Lucia Caminos. She's supposed to be getting out. What's your name? Jason Duval. I've seen you here before. You might have. Edhe shqipe, që shëpova, se pe nalim që tu, që shëpova shqipe edhe që shikom një, në GTA 6 ishin vetëm dy karaktera, ishin që ky burri edhe që kjo qika, emrat nuk e o dita se si këqyra is për emën, po vetëm dy karaktera i kishim. Hey. Hey. Rockstar Game Presents, opa. Hands above your heads, now! You stay. Kuku shka pova. You break the news, isn't it? Trust me, this place is just the start for us. Ring the bell! Shots ready! The only thing that matters is who you know and what you got. Opa. Gonna do this Shqipe du mi ju kallëzu diçka se në fakt hina pares vetëm me e po, full effect. që tu ke dikun. They got your name, address, they got everything. Us cops, we gotta protect each other. You and me. Ju çfarë shkelmi ja ka je. We got it. Që në shqipe që tu, që në shqipe që tu e kom vrejt në trailerin e parë, shumë kerre, nëse në fakt shumë kerre, dy, vetëm dy kerre nuk janë konë, që ky kerri i kuq, Mercedesi, që ta kishin pa bo tamon që kur Mercedesin edhe Lamborghinin, sa është për mas i gjelbërti, që ta dy i kom pa shqipe se nuk janë konë, do më thonë i kishin pa shtu, po shqipe në qoftë se këshyni krejt e në anën e majt në qosh, e shini një farë kerrit zi, u doka si kur Skodat, se i kena na këto si ka policia. Që ashtu mu dok mu me po prej largtit, po nuk jemi sigurt. Vazhdojmë. Come to field ammunition today. We got more guns than the law allows. Okej. Edhe shqipe qyre joysticki, shqipe shka e vrejta, një sen, birat ose pijet alkoholike, e kishin qysh me thonë atë gazimin ose ato fluskat se dalin, që ato i kishin pa bo shumë reale, edhe joystickat e Sonit, ishin duke joystickat e Sony 4-shit, që shepova one, që to i kishin pa bo pak si ma real. Girlfriend, can you hook me up, please? Okej, shqipe, u kry. Okej, shqipe, tasht, une qëtu e ndërprej këtë video. Shqipe, na shihemi, shqipe tash na jena rikthy, qysh me thonë, fuqishëm në këtë kanal. Keni me po shumë video tjera të mira se kanë me dal, shifemi në video tjera, shqipe. Tung tung, ju dua shumë, i rujt Allahi, shqipe, tung tung.